Ditën e të nxehtit afrikan që ka pushtuar Shqipërinë, parashikohet që dita e sotme dhe nesërme të arrijnë temperaturat më të larta për sa i përket kësaj vere, ku do të shkojnë deri në 41 ose 42 gradë Celsius. Autoritetet u kanë bërthyer qytetarëve që tregohen të kujdesshëm, sikurse kanë theksuar që do të jenë në gatishmëri për çdo rast rreziku që mund të ndodhë në këto zona që do të arrijnë temperaturat shumë të larta. Qytetarët kanë vendosur që të freskohen në det, sikurse ne jemi këtu në plazhin e Divjakës dhe do t'i pyesim konkretisht se si po e përballojnë këtë të nxehtë afrikan që ka pushtuar Shqipërinë. Kishte unë e dua shumë vapën, se unë jetoj në Gjermani. Dhe u vik këtu tash unë vetëm nxehtësi fut kamët në vetëm nxehtësi, nuk e kam problem. Nuk ka problem. E dua se kotë këtë mia kanë 4 vjet që janë të ftohtit. Mrekullisht mirë, me thënë drejtën kishte marr malli për pak nxehtësi, sigurisht që njerëz që kanë probleme duhet me pasi fikë kujdesje tash të dalë prej sarkazmës pozitive. Se Petri jam bërë si sigur jam lëmë me kozmë, jo, çfarë ti bëj? Çfarë do bëjmë tjetër? Ne kemi ardhur këtu të freskohemi edhe. Si do duket plazhi Divjakës? Ka më mirë, po qet. Ja këtu buzdetit. Buzdeti deri vonë, deri nga ora 7-8. Këtu në fresk, prandaj kemi ardhur. Në det. Po. Në këtë ditë kaq të nxehtë thua kjo është mënyra e vetme për të përballuar të nxehtin. Ja, këtu. Po është ombrellës. Banjë, në det. Kemi sa më shumë ujë. Po, pa tjetër. Frigoriferi me vete. Si duket plazhi Divjakës, ju pëlqen? Shumë mirë, shumë mirë. Vetëm njerëzit duhet kujdesen, më shumë. Për pas tërti. Na pëlqen shumë. Është e parë që vini? Jo, kemi arë shpesh herë. Plazhi pëlqen jashtë masës, kam qenë shumë vite më përpara, kurse tani nuk pëlqen se ka shumë plera. Mjerushëm. Mjerushëm. Por vetëm se njeriu që jam tunaj me ta, me pënësin më të madhe. Çfarë këshilla keni parasysh për të përballuar këtë nxehtin dhe që mos ju ndikoj për keq? Faktikisht duhet të rrish me një orar të caktuar. Ti fus që në orën 11 në shtëpi. Më thonë jap drekën e ushqej fëmijët, lëngje sa më shumë, duke munduar për t'i dhënë gjërat e lëngshme supra e kështu. Edhe i nxjerrim pas orës 6. Unë i vi në orën 6 dhe ikin në orën 10. Pasaj dalë në orën 3:30 deri në orën 8 darkë. Sa më shumë lëngje, ujë. Mos dalin në pikun e vapës, nga ora 10 deri në orën 5 mbas dite. Dhe ardhja në plazh. Këto janë mbrojtjet që bëjmë në kondicionerit, sepse të ftoh. Pi ujë, futu në ujë, asnjë gjë tjetër, çfarë do bësh tjetër? Mos ham shumë rend, ham shumë perime fruta dhe të pim shumë ujë. Thjesht përdorim kremrat. Dhe kaq, më shumë në det se sa në rresh. Dhe siç e kemi kuptuar, pushuesit për të freskuar dhe për të përballuar këtë të nxehtë kanë vendosur që të vinë në det, por gjithashtu e rëndësishme është të konsumojmë sa më shumë ujë se zakonisht për të qenë të hidratuar, duke mos harruar lëngjet, frutat dhe perimet e freskëta. Një këshillë e vlefshme është që të veshim sa më shumë rroba të freskëta dhe me plot ngjyrë në mënyrë që të mos thithin nxehtësinë. Ah, dhe mos harroni kremin kundër rrezeve të diellit, në mënyrë që lëkura juaj të jetë sa më e hidratuar.